Minjtë, shkretëtirës, pjesë e trupave elitë të Britanisë së Madhe, të cilët e fituan pseudonimin e tyre gjatë luftimeve mes nazistëve në Afrikën e Veriut, janë nisur drejt Gjermanisë për të marrë pjesë në stërvitjen ku do të angazhohen mbi 90.000 ushtarë të NATO-s. Nga ana tjetër, kryeministra estoneze Kaja Kallas është shpallur person në kërkim nga Rusia. Agjencia e lajmeve TASS raporton se ministria e brendshme në Moskë ka vendosur atë në listën e të kërkuarve pasi akuzohet për veprime armiqësore kundër Rusisë dhe kundër kujtesës së saj historike. Rusia ndërkohë ka dyfishuar trupat në kufijtë e NATO-s. Estonia paralajmëron, po përgatitet për konfrontim ushtarak me Perëndimin. Ukraina e ka dhënë një tjetër goditje të fortë Rusisë në detin e zi, siç bën me dije mediat në Kiev, dronët e tarë shënjestruan anije ruse pranë nga dishullit aneksuar të Krimeas, duke dëmtuar dhe mbytur një prej tyre. Rusia vazhdon ndërkohë nga ana tjetër sulmet raketore duke vrarë edhe fëmijë. Europa vjet në alarm pas deklaratave të ish-presidentit Donald Trump për NATO-n. Janë Stoltenberg bën thirrje për përgatitje, sepse lufta mund të zgjas shumë e mund të dalë përtej kufijve të Ukrainës. Dukshëm po jetojmë në ditë jo të qeta. As bota dhe as Ballkani jo nuk është i qetë. Për këto do diskutojmë sot me Geron Kamberin, ekspert dhe njohës të çështjeve ndërkombëtare që na bashkohet në studio. Mirë se vjen. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesë. U mundova zoti Kamberin, në pak minuta të bëj një përmbledhje të zhvillimeve të paktën të 48 orëve të fundit dhe gjithçka duket sikur lidhet me çështjet e sigurisë. Megjithatë, mjaftoi një fjali e thënë nga ish-presidenti Donald Trump për të vënë Europën dhe jo pak pjesën tjetër të botës në panik, sidomos liderët politik. Me shtëpinë e bardhë dhe presidentin Biden që i quan këto deklarata të turpshme dhe mbi të gjitha jo amerikane. Pse shqetësoi kaq shumë Donald Trump dhe sa serioz e pat ju në atë fjali? Në qofë se do të referohesh karierës zotit Trump, qofë kur para se të bëhet president në mandatin e parë, pra gjatë viteve 2016-2020, por edhe tashmë që ka hyrë në fushatën për të marrë një mandat të dytë presidencial, zgjedhjet të cilat do të jenë në nëntor të këtij viti, dhe natyrisht zgjedhjet në Amerikë tashmë po karakterizohen nga fushata e zgjedhjeve paraprake brenda secilës parti, po në rastin e zotit Trump, për shkak të arsyeve të disa çështjeve të hapura që ka me drejtsinë amerikane, diskutohet madje deri dhe ideja që a do jetë ai në gjendje ta përfundoj fushatën e zgjedhjeve paraprake për ta patur emrin në listën në përfundimtare të zgjedhjeve për president. Por megjithatë ato janë çështje të politikës së brendshme amerikane dhe natyrisht kur bëhet fjalë për zgjedhjet në Amerikë, politika jashtme është një nga elementët e fushatës elektorale për shkak të peshës dhe të rolit që kanë Shtetet e Bashkuara të Amerikës në politikën botërore. Megjithatë, unë doja të thoja që zoti Trump është koherent në qëndrimet e tij, sepse gjatë kohës që ai ishte presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, shkaktoi jo pak trazime me deklaratën e tij gjatë takimit me kancelaren Merkel, kur në një pyetje të drejtë për drejtë që i bëri për sasinë e parave që Gjermania jepte Rusisë për blerjen e gazit, me një lloj ironie ai u shpreh që nuk ka kuptim që ne të financojmë mbrojtjen e Gjermanisë me rreth 20-30 mijë trupa që kanë bazat në Gjermaninë, përkundrejt faktit që Gjermania tashmë me Rusinë ka aleat dhe jepte një vlerë me miliarda, qindra miliard euro, qoftë të gazit apo të investimeve kapitale që biznesi gjerman zhvillonte në Rusi. Dhe duke qenë, duke nisur edhe nga natyra e tij që prirë të thjeshtojë gjërat në politikë për shkak natyrës së tij si biznesmen, ai bëri një pologaritje shumë të thjeshtë. Për sa kohë që është kjo gjendje në marrëdhënien midis Gjermanisë dhe Rusisë, një marrëdhënie kaq e hapur dhe e pastër biznesi, nuk ka kuptim që taksa paguesit amerikan të paguajnë trupat amerikane që ruajnë integritetin e Gjermanisë nga një sulm i mundshëm nga Rusia. Përkundrejt këtij sfondi, edhe kjo deklaratë që i dha, që është në brenda zgjedhjeve paraprake, nuk është. Por ka qenë një deklaratë serioze. Pra, natyrisht, Trump e ka thënë seriozisht. Absolutisht, por ajo lidhet me faktin që duhet kemi parasysh që kujt i flet Trumpi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, zakonisht këto deklarata janë edhe për aktorë të tjerë jashtë Shteteve të Bashkuara të Amerikës, në këtë rastin konkret Rusia, pra i jep një sinjal Rusisë që në rast se ai do të rizidhë do të ketë një partner me cilën nuk do të ketë këtë konfrontim siç ka aktualisht administrata aktuale amerikane, por nga ana tjetër ai flet dhe votuesit të mesëm amerikan, i cili në përgjithësi nuk arrin të ngrihet në nivelin e të kuptuarit të aspekteve që lidhen me rolin dhe peshën që ka Shtetet e Bashkuara të Amerikës në sigurinë dhe marrëdhëniet ndërkombëtare, por e shikojnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës
në raport me interesin e tyre të drejtë për drejtë dhe të përdiqëm, pra si po lëviz ekonomia amerikane. Dhe në qofë se një kandidat del dhe thot që pjesa më e madhe e bugjetit amerikan shkon për të mbrojtur sigurinë e vendeve të tjera, përkundrejt faktit që mund përdoret brenda Shteteve të Bashkuara të Amerikës, natyrisht është një strategji elektorale, jo e pamenduar, mirë, nga ana e zotit Trump, i cili mendon që mund të ngjallë interes brenda për ta shtrirë rrethin e tij të votuesve amerikan. Por natyrisht është një deklaratë që ngjalli një reagim jo të vogël, jo vetëm brenda administratës aktuale amerikane, sepse edhe vetë presidenti Biden tashmë është në fushat si kandidat i Partisë Demokratike Amerikane, por veçanërisht në sekretarin e përgjithshëm të NATO-s, zotin Stoltenberg, i cili bëri një deklaratë të qartë, të hapur që NATO-ja pavarësisht rolit dhe peshës që mund të kenë Shtetet e Bashkuara të Amerikës brenda kësaj organizate, ka një traktat dhe brenda këtij traktati secili shtet antar mbas artikullit 5 mbrohet nga secili prej vendeve antare, sepse baza e traktatit të Atlantikut të Veriut, pra ose NATO-s si organizatë është një organizatë mbrojtjes kolektive. Dhe ka një dallim midis organizatave të sigurisë kolektive dhe të mbrojtjes kolektive. NATO-ja është e vetmja aktualisht organizatë e mbrojtjes kolektive e cila është e ndërtuar mbi këtë parim. Por, kjo deklaratë e Trumpit, duke qenë se zgjedhjet prezidenciale amerikane nuk janë shumë largë, dhe madje në Bashkimin Evropian tashmë një pjesë e diplomatëve evropian po flasin edhe për një skenar post Biden, pra në qoftë se Trumpi do zgjidhet president, si do të reagojë politika evropiane. Dhe siç e dini, jo më lart se para disa ditësh pati një takim të presidentit francez, të kryeministrit gjerman edhe të kryeministrit polak për të reaktivizuar atë që quhet trekëndshi i Weimarit. Pra, Europa, në qoftë se Trumpi do të vinë në shtëpinë e bardhë dhe do të ruajë këtë qasje strategjike në raport me Evropën dhe me NATO-n, do t'i duhet të rimendojë për një mënyrë tjetër për të mbrojtur, po edhe për të rivendosur pozicionin e saj në marrëdhënien ndërkombëtare.